Krimet e rënda zbardhin ngjarjen e vendosjes së tritolit në shkallët e një lokali dhe poshtë një automjeti në Elbasan, ngjarje këto që ka ndodhur në muajin maj të këtij viti. Në prangat e policisë kanë rënë shtetasit Gentian Klogjri dhe Thanas Thoma të moshës 38 vjeçare, si autor të dyshuar të vendosjes së tritolit. Më 22 maj të këtij viti rreth 150 gram tritol C4 u gjetën në shkallët e lokalit në lagjin e Min Matrexhiu në Elbasan. Pakoja bombe, cila u çaktivizua nga forcat gjenjere, ishte futur brenda një këpucë dhe kjo e fundit ishte lidhur me një telefon. Po sipas policisë, dy të arrestuarit dyshohen si autor të vendosjes së eksplozivit në automjetin e një biznesmeni po në Elbasan më 6 maj të këtij viti. Vendosja e lëndës plase në qytet shkaktoi shqetësim pasi në rastin e parë, banorët e pallatit ku ndodhej lokali qëndruan për rreth 1 orë në pritje derisa grupi Renea antieksploziv çaktivizoi rreth 150 gram tritol. Ndërkaq, nuk ka ende komunikat zyrtare për shënjestrën e sulmit në lokal, ndërsa pak ditë përpara kësaj ngjarje, një tjetër bombë vendosur poshtë një makine të parkuar u çaktivizua me shpërthim të kontrolluar.